Kjo është pamja më e përditshme në rrugët e Tiranës. Trafikut për shkak të rrugëve të ngushtuara në Tiranë i shtohen dhe automjetet që ndalojnë qoftë edhe për pak minuta. Mungesa e vendqëndrimeve është kthyer në armik për drejtuesit e mjeteve. Korsit e bicikletave janë domosdoshmëri, por strategjia e ndjekur ka sjell jo vetëm bllokimin e aktivitetit, por po ashtu dhe vështirësi në lëvizje. Zgjidhje për ekspertët mund të jetë edhe ngushtimi i hapësirës ku lëvizin bicikletat. Gjërësia dhe parametrik teknik i segmenteve rrugore nuk mund të lejojnë do në që përdorusët e bicikleta të ketë një korsi me gjërësi të tilë si që është për shumë në rrugën e Durësit ose në rrugën Mësim Shyri. Eksperti Islam Qibini thotë se korsit e bicikletave mund të aplikohen edhe në trotuare. Qytetarët nuk kanë mundësinë e parkimit dhe ndalimit, qoftë dhe të qëndrimi për një kohë të shkurtër, siç është kryesisht rruga, siç jemi ne tani në rrugën Mësim Shyri, ku në dy anë rrugës kemi një gjërësi trotuar të tillë, ku korsia e bicikletave mund të jetë shumë mirë mbi trotuar. Në rast të parkimit të gabuar, qoftë edhe për disa minuta, drejtuesit e mjeteve duhet të përballen me gjobat e policisë rrugore, por ato nuk janë zgjidhje. Kjo është një nga kundravajtjet më të lehta që policia bashkëqytetare dhe policia rrugore të aplikojnë ndaj drejtuesve të mjeteve. Krijohet mundësia e qytetarëve për të parkuar në korsinë e krahut të djathtë, por siç përmendat edhe më lart, duhet të bëhet me studim nga specialistët, të cilët krijojnë mundësinë e vendosjes në mënyrë të tillë të parkimit të mjeteve që të mos bëhen pengesë për qarkullimin, me qëllim që të mos krijohet një fluks, një volum mjetesh artificiale. Edhe mjetet e bashkisë detyrohen të qëndrojnë në zona të ndaluara, por ndaj tyre pakush beson se vendoset mas ndëshkuese.